Do të shkëputemi tani dhe do të ndryshojmë krejtësisht temën e informacionit. Vapa dhe Inxehti sillin probleme të ndryshme dhe kryesisht tek lëkura, e cila goditet e para nga rrezet e forta të diellit. Për kujdesin që duhet të tregojmë gjatë stinës së verës, do të lidhemi dhe do të flasim tani nëpërmjet Skype me dermatologen Elma Çano. Atëre, cilat janë shqetësimet kryesore që shfaqin pacientët kur vinë tek ju? Mund të përmendim djegën nga dielli, që është pothuajse më e shpeshta që ndodh, duke pasur parasysh ato skuqe, sidomos edhe kur ekspozohemi më shumë në plazh, por këto skuqe janë bërë edhe gjatë periudhës, edhe gjatë ditës në përditshmëri. Njëkohësisht fjetre djegjet e lëkurës që janë shumë të shprehura, por infeksionet të ndryshme mund të ndodhin gjatë kësaj periudhe, kryesisht infeksionet bakteriale, po dhe ato mykotike. Ajo që vëmë re tjetër gjatë kësaj periudhe janë edhe njollat kafe, po siç një ndryshe melazmat, janë njollat kafe që janë shumë të shprehura. Ndërkohë, dëmtimet e lëkurës mund të jenë edhe afatgjata. Këto dëmtime afatgjata janë kryesisht nga kjo mosmbrojtje që ne i bëjmë lëkurës në këtë periudhë, duke shkaktuar në moshat shumë të mëdha ato që njihen kancer i lëkurës dhe kryesisht shkaku kryesor është mosmbrojtja dhe dëmtimet e lëkurës nga dielli. Këto janë shkaktarët më të mundshëm që shfaqen dhe se periudhe. E qartë. Cilat janë gabimet që njerëzit bëjnë më shpesh ndaj kujdesit të lëkurës? Ajo që ndodh më shpesh dhe që është gabimi më i madh që vjen re është mos mbrojtja e lëkurës nga dielli. Kryesisht mos aplikimi i kremit të diellit, sepse ndodh që ne dëgjojmë shpesh pacientë. Ndërpres pak, domethënë me mbrojtjen nga dielli me një krem të thjeshtë me një nivel mbrojtje ndaj diellit, po thoni që mund të evitojmë të gjitha këto probleme? Jo, nuk është vetëm kremi i diellit. Ajo që duhet pas kremi i diellit është ajo që ne duhet ta aplikojmë gjatë gjithë vitit. Doja të thosha që kremi i diellit nuk është vetëm në periudhën e stinë verës, por duhet ta aplikuar gjatë gjithë vitit. Ajo që duhet pasur shumë kujdes është evitimi orëve të nxehta, mos ekspozimi nga ora 10 deri në ora 4. Kujdesi gjatë gjithë kohës për të mbrojtur, për të mbajtur kapele, për të mbajtur syze, për të qëndruar në hije, zakonisht i rekomandohet në këtë periudhë hidratimi shumë i madh që duhet bërë. Pra, pirja e sa më shumë lëngjeve ujit kryesisht, njëkohësisht një aktivitet i shëndetshëm i gjatë ditës dhe mbrojtja shumë e madhe ndaj diellit dhe mos ekspozimi në oraret e nxehta. Kjo është shumë e domosdoshme. Kremi dielli duhet të aplikuar gjatë gjithë vitit. Nuk është se kremi dielli aplikohet vetëm në periudhën e verës apo në periudhën e plazhit kur ne ekspozohemi në plazh. Dhe ajo që është më e rëndësishme është riaplikimi i tij, sepse ne shpesh kemi dëgjuar pacientë që thonë aplikova në mëngjes dhe pastaj nuk e riaplikojnë më. Kremi i diellit të mbron vetëm për një periudhë kohe të shkurtër 2 orë, po themi maksimumi 3 orë, po jo gjatë gjithë ditës. Cilat janë kategoritë më të ndjeshme ndaj këtyre rrezeve të diellit? Ajo që duhet pasur shumë kujdes janë fëmijët e vegjël, të cilët nuk duhen ekspozuar në mënyrë absolute në orët e nxehta të ditës, qoftë në plazh kur neve shkojmë në përpushime verore, po qoftë edhe gjatë ditës. Duhet të shmangen sa më shumë aktivitetet gjatë orëve të nxehta, pra të them nga ora 10 deri nga ora 4, te fëmijët e vegjël duhet pasur një kujdes më i shtuar. Njëkohësisht te moshat e treta, edhe ato janë shumë të ekspozuar dhe shumë fragjil ndaj kësaj periudhe, apo te personat që marrin mjekime të ndryshme apo që kanë probleme të ndryshme shëndetësore. Duhet të treguar një kujdes shumë i madh. Po, do doja të ndaleshim pak te fëmijët. Çfarë duhet të kenë parasysh prindrit për fëmijët e tyre, për kujdesin e tyre të lëkurës? Për shembull, nëse duan të kalojnë fundjavën në plazh, çfarë duhet të marrin me vete, çfarë duhet të kenë më tepër parasysh? Te fëmijët që duhet pasur parasysh është aplikimi, si gjithmonë themi, kremit të diellit, që duhet të riaplikohet dhe me faktor të lartë mbrojtës, faktor 30, faktor 50 mbrojtës, i cili duhet të riaplikohet disa herë. Duhet të përdoren ato veshjet, kemi parë veshjet që janë me filtra mbrojtës, që do të thotë mos ekspozohen direkte gjithë pjesa e lëkurës, sidomos te bebet e vogla mos ekspozohen krejtësisht të zhveshura në plazh, por përdoren shpesh herë veshje me filtr mbrojtës, së cilat janë shumë të nevojshme dhe shumë të përshtatshme për fëmijët. Mos i ekspozohen në orët e nxehta siç e tham, të përdoren kremet hidratues. Pas diellit, pasi lëkura është tharë në plazh apo gjatë ditës, duhet të riaplikohet kremi i hidratimi i lëkurës, sepse lëkura është tharë dhe ka nevojë për të hidratuar. Çfarë duhet pasur parasysh gjatë kësaj periudhe te fëmijët e vegjël, edhe kujdesin ndaj pickimeve të insekteve, sepse është një ndër problematikat që ne hasim shumë shpesh gjatë kësaj periudhe. Insektet të ndryshme që kanë filluar në këtë periudhë bëjnë tek fëmijët e vegjël që të kenë reaksione shumë të fuqishme alergjike dhe kjo gjë duhet evituar duke përdorur ato spray kundër pickimit apo duke evituar dhe duke përdorur edhe veshje të përshtatshme. Edhe këtë duhet pasur parasysh.
Edhe te fëmijët e vegjël ajo që rekomandohet është që të vishen me rroba sa më të lehta, kjo gjë jo vetëm për fëmijët, po me rroba të përshtatshme, rroba pa mbuku, jo rroba të ngushta, të cilat krijojnë mundësi që të lëkurat jetë sa më aerosur dhe mos krijojë ato problemet e tjera për të infeksioneve bakteriale apo mikotike që ne thamë më lart. E qartë. Doktoresh, ju falenderoj për komunikimin e drejtë për drejtë dhe për të gjitha informacionet që na sollët. Faleminderit ju.